me eja nëndih. Ose më shpejt të të më ndihosh. Lavdiati të birit të shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Tash në Krisht jetë rritësie, të qahet rësira e mendjes, të kthej drita e virtyçme, që mbi tokë për trinditë. Duke dhe në kohën e dukur, jepi zemrës të këndimin, pasi njësia jote, i duron edhe në shirimin. Një farë këndesi jetëna, të durojnë për sputje pajesh, sa do që janë të mëdhaja, më madhe është mëshira jote. Po afrohe dita jote, me të cilën mbritë çdo gjë, me hirin të në hynor, dhe gëzohemi të përpritë. Ty gjithësia sendeve, të adhërovë të rinje më shirëshme, të përtrirë me anë të faljes, të këndojmë një kam të rritë. Amen. Në mëngjes në angi me më shirën të ndë, o sot hyjën. O sot t'ju bërë strehimi i nga brezmija në brezmi. Para se të lindin malet, para se të bëhej toka dhe vuzulli, rej anshimit dhe anshimit, ti je hyj. Ti e këthe njeriu në pluhur duke thënë, këthe huni pikte Adamit. Sepse mira vjetë për sytë thu, janë si lita e djeshme që kalojë. Por si ndëlejsa e rojes të natës. Ti ishbi në ngjasin të gjumit, që në mëngjes ka lëmë si bari, lëson në mëngjes edhe gjelbron, në mbërë një korët edhe vyshket. Sepse në shkardrojë fërgrimi rrët, në të meroj furia e zëvrimi tëndë, para vetës i vure faje tona, të dërshekte tona në dritë të fytyrës sate. Ditët në shkuar në hidrimin tëndë, si një ofsham paruan vitët tona. Jeta jonë zxat 70 vjetë, po qem të shëndosh edhe 80 vjetë, por shumica me mundim e dhembje, kalon shpejt e ne vej këndej fluturojnë. Kush ja di fuqin zemrimit tëndë, pëlgrimin tënë si që lipë frika jote. Na mëso ashtu t'i njehin ditët tona, që zemra jonë dhije në të mëri. Këthe hua sot, deri kur kështon, dhe ki më shirë për shërptore të tu, na e diko në mëngjes më shirën të ndë, e do të gëzohemi, e do të galdojmë, të gjitha ditët e jetës sonë. Gëzona për ditët që në mundove, për vjetët që i kaluam në mjerim, vetra jote të shfaqet në shërëtor të du, shërëqini këtë miri të tyre. Rëndë bine e mirësia e Zotit hyton, bëjë të shkojmë parë vejpra e duarve tona, të përparoj vejpra e duarve tona. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë, për gjithmonë e jetës. Amen. Në mëngjes në ngi me mëshirën të ne, o Zot, hyj. Mbarë toka, le ta lavdëroj Zotin. Këndoni Zotit një këngë të ri, lavdin e ti për skajeve të tokës, le ta lavdëroj Dejti me gjithë shka që mbanë brenda, ishujt me banorët e tyre. Le të lartësojnë sëri në shkretë tira dhe qytetit e saja, le të gardojnë qatët ku banojnë sedarët. Le të përhorisin banorët e qetës, le të klithin nga kreshtat e bjeshkëve, le të japën derë Zotit, lavdin e ti të shpallin në për ishuj. Ma shonë Zotit i gosit të në vitrima, si luftetarë të rinë flarën dhe zemrimin, me pritë ma lufte e kushtonë zëriti, nga njës dhe vilarmishtërët. Për një kohë të gjatë, unë heshta, shujta, që shidurushëm, tashti do të përta silinësja,
do të gjemoj një herë shto të tërfulloj. Shkretëtiri do të bëj male e kodra, do të përvloj në shto plerim të tyre, i shkuj lumej do t'i bëj, kurse mëneta do t'i përthaj. Do të bëj të verbër të ecin uzës që se njohin, shtiqeve që si njohin t'i bëj të kalon. Erësirën para tyre në dritë unë do t'a kthej, uzët e shtrembra do t'i bëj të drejta. Labirintit e birit të shpirit të shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Mbaj toka, le të lavdërojnë Zotin. Lavdërojnë emrin e Zotit, ju që qëndroni në shtëpinë e hyjit tonë. Lavdërojnë emrin e Zotit, lavdërojnë ju, o shërbëtorët e Zotit, që qëndroni në shtëpinë e Zotit, në oborët e shtëpisë së hyjit tonë. Lavdërojnë Zotin, sepse i mirë është Zoti. Vendoni emrin të tij sepse është i ëmbël, sepse Zoti e çodi Jakobin për vete, Izraelin për pronën e vet. Unë e di mirë se i madh është Zoti, hyjin është mbi gjithë hyjt. Gjithçka do Zoti bën në qiell dhe në tokë, në lehtë e në të gjitha punërat. Bën të mlidhen rreth prej skajve të tokës, me dhe të tima e prodhon shim, erën e nëzjer nga vendet e strehimit. Aja i shqipit e tja mbyti të parë lindurit, si të vjeshve ashtu edhe të pakive. Vërë i shenja e mrekulli i ministreje o e gjithë, kundër faraonit e të gjithë shërtorve të ti. Shfaro si një numër të madhë paganësh, vrau së mbretër të fort, Sehonin mbretin e Amorejnve, e Ogun mbretin e Basani, i rëposit të gjitha mbretrit e Kanaani. E tokën në pronën e tyre, i jara Izraelit, popullin dhe vetë për të shëkim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjë. Si ka qërë në këllim, ashtu tashë për gjithë mone jetës. Amen. Lëvdojeni emrin e Zotit, ju që qëndroni në shtëpinë e hyjit tonë. Lecimi shkurtër për librin e fjalëve të urta. Kje shpresën në Zotin me gjithë zemrën tënde, dhe mos u mbështet në mençurinë tënde. Kje mendjen në të gjitha udhët e tua, dhe ai do t'i drejtoj hapat e tu. Mos e përbuz birin disiplinën e Zotit, e mos të i rritet kur ai të qërtoj, sepse Zotit qërton atë që do, shi por si baba fëmijen që e ka për zemër. Më jep mençuri që të mbaj ligjin tënd. Më jepë mençuri që të mbaj ligjin tënd. Ma mëso mendjen dhe urtin që të mbaj ligjin tënd. Lavdiatit të birit e shpirtit shenjtë. Më jepë mençuri që të mbaj ligjin tënd. Një nën punë si mbretit ju lutë zotëris, e ja dëshëroje birin tim që është i sëmurë. Që dhe kuar Zoti hyi Izraeli, Kërë të adhesh për brev popullin e vetë, a i rriti shpëtim të armin tonë, në shëpire të avidit shërpojni të vetë. Si kur se të të vetë, me vojtë të profetve të ti të shëtë, se do të në shpëtoj prej armiq vetë, dhe prej dorës të gjitha tyre që na urej.
osh për para Zotit për t'ja përgatitur bullë. Për ta vënë diellin popullin e tij, se ju do ta shkërkoj durira falë mëkatet e tija. Mësaje të zemrës së dashur të Hyjitor, që do t'na i dërgoj në pasi prej qëllit jeli. Për të shëmbri të rata që qëndë në rëzirë dhe në gjire në vdekjes, për të drejtuar alfata në udhë në paqës. Gati ati të birit e shpirtit shek, si ka që në fillim ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Eja dhe shëroje mirin tim që është isëmur. Lëkuar qoftë Zoti atë, i cili na e da mundësin që në këtë botë të kreshmeve, t'ja pareqesim flinë e lartit, t'a thrasim me fjalet, o Zot, na forco në mësimin qëllor. O Zot, na forco në mësimin qëllor. O Zot, i gjithë pushtetshëm dhe i mëshirshëm, na jep shpirtin e lutjes dhe të ikjes nga e keqja, që të digjemi nga dashuria për ty dhe për njerëz. O Zot, na forco në mësimin qëllor. Bëj që të bashkëpunojmë me ty për përfitjen e gjithë shkallës në Krishtin Jezus, dhe në këtë mënyrë bota të mbushet me drejtësi dhe paqe. O Zot, na forco në mësimin qëllor. Në rëtëpëllotë të timi në prantë që më të vlerë në rështot kryese, që do të lëbrova ty, të bashkohënje me të gjithë kryesat për të madhëruar ty kryusin dhe shërbusin të. O Zot, na forco në mësimin qëllor. Na falë, Zot, sepse paranin e Krishtit nuk e kemi njohur të të varfrit dhe të të sëmurin, dhe kështu nuk e kemi nderuar birin tënë në këta vëllë e zërtanë. O Zot, na forcorë në mësimin qërorë, ati ty, që je në qërë, u shëndrof të e mërë, ardhë me të lija jote, u dhokë të me sa jote, si në qërë dhe ashtë me to, buke në tonë të përpichme, na e sot, na e fajë fajë të tonë, si fajnë dhe i fajtore tanë, e në mos në lërë të bjenë me të ndimë, por në lërën nga i keqin. O Zot, ti që e përtrinë botën me sakramentet të madrushme, po të lutëm e krejtoje kishën tënde me dhije të anëshuar, dhe mos jam mungodhë ndimën tënde të përkohshme. Ne për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tënde, që jeton e mbretëron në bashkë me shpirtin shekuj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Zoti i qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ju bekoft hyj i gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti i Shenjtë. Amen. Të shkojmë në paqe. Falënderojmë hyjin.